أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريم أدري أدريم تتكوين الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا شير الله عز وجل شوم بتام نفهمين التي Me shokët e ti, sinqer besnik dhe me gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjratën e radhës të syfyrit, ku jemi duke sqaruar kapitull nga suneni Ibn Majës. Jemi duke sqaruar konkretisht kapitullën e agjërimit dhe mbrëm kemi mbetur tek dy hadithet. Njëri prej tyre kemi thënë që dhaifi dobë, tjetri është i mirë. Se përket agjërimit në udhëtim. Dhe thot ky hadith që ka ardhur për ndalesën e agjërimit në udhëtim, kanë thënë ulemaja që hadithi është dhaif, por e nëse kishte me qenë hadith i mirë apo i vërtet, kishte me qenë për agjërimin vullnetar që nuk preferohet agjërimi të bëhet në udhëtim kur njeriu është duke agjëruar agjërim në file apo vullnetar. Si të qoftë, kushtet e sotit me të kaluarën ndalojnë në çështë në çdo aspekt, sidomos çështjen e udhëtimit. Në të kaluarën njerëzit kanë udhëtuar në këmbë me deve, edhe është normale që ka qenë vështirë me qenë agjërushëm, qoftë Ramazan apo edhe jashtë Ramazanit. Koha nxehtë, shkretëtir, udhëtimi me deve, me kope edhe kështu me radhë. Edhe ato kushte ndoshta një farforme e kanë bërë që njeriu mos më propunë në adrexhe që më rreziku jetën e vet. Për shkak një ditë agjërimi. Nga sa Allahu ka thënë la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon askën për të mundësive që i ka. Fattaqullaha mastata'tum. Friksoni Zotin xhallahu ala se të keni mundësi. Kryesori është agjërimi është ibadet madhështor. Dhe nuk është mirë që të neglizhohet për një flam të vogël, për një kokëdhëmbje të vogël me prish agjërimin, për një udhtim me prish agjërimin, nga se udhtimi sot shumë mbi 80 kilometra është komod, rrugët janë të mira, ai që ka mundësi nuk është mirë me prish, për shkak se nuk është njëjtë me agjëru në ditë Ramazan tash, edhe nuk është njëjtë me e kompenzu më vonë këtë agjërim. Hadithi i radhës transmetohet nga Ali ibn Muhammed, i cili thot që në fushbeteja, apo në njërën nga fushbetejet me pejgamberin a.s. në u dëmbelun kuajt, i roke i plokshtia, i lësoj bukat nga qëtët populli, edhe e pam të arsyshme që të ulemi, të pushojmë, edhe të servojmë ushimin që kishim me vetit e këvetja jonë dhe të kushtarët. Edhe thot ky sahabi, fatejtu Rasulullah s.a.s. ahu e të gadda. Thot erdha me vizitu pejgamberin al-Islam dhe e gjeta duke ngren ushqim. Edhe më tha, ulu edhe shoqërom hajmë bashk. Kult, ki sahabi u bëjthot, i thash pejgamberin al-Islam, inni sa imuni. Unë jam agjërushëm o i dërguar i Allahut. Smuj me ullë edhe me hongër ushqim me ty. Tha pejgamberin iqlis, u hadithuke anës së jam. Ullu, spaku nëse nuk ha ushqim, përfiton nga unë të kazoj diçka të rrefej, të mësoj regula rreth agjërimit. Dhe thot kjo sahabi, më tha pejgamberin, inna Allah azza wa jall, wada'a anil musafiri shatrus salam. Thot që Allahu Azza wa Jall e ka bu për udhëtarin që shkurtohet namazi nga 4 rekate në 2 rekate. E ka bërë që për grun shtatzan edhe grun e cila është gjithënse me uliru nga agjërimi. Edhe kështu më rrallë, kjo hadith ka ndërprerje edhe në terminologjinë islame njëhet si hadithi munqati. Ka shkëputje. Sidoqoftë, ulemoja kanë thënë që e lirohet nga agjërimi
gruaja e cila është atë zonë. Dhe normalisht këto bën konsultim me një mjeke profesioniste. Sidomos në ato faza kur fëmija e ka zhvillimin mental, apo kur fëmija e ka zhvillimin makroresor, edhe mjekja cakton, thot që muji i 7 është vendimtar për zhvillimin e fëmijës në barkun e nënës. Edhe ajo nëse thot që kjo periudhë është pak e rrezikshme me nejtë pa hangur papi, në këtë rast nuk është mirë shtatë gruaja, shtatë zonë me agjeru. Po nëse është në një muj që nuk përishpun, edhe gruaja është e fuqishme edhe nuk i pengon, atëhere mundet me agjeru. Por më rëndësi është Allahu ja kalon të lirë. Allahu se ka ngarku gruën shtatë zonë me agjeru, qoftë ajo gru, mujin e 2, 3, 4, 5, 6, deri në fund, shtatë zanisë. Me vetë me qëllim që mos me pas mungesa vitamine nonës, por edhe dë bebës e cila i thithin nga nona e soj. Pra, gruaja është e zonë e cila friksuat për vetën edhe për e vladin e soj, nuk është mirë me ngarku vetën edhe me agjru. Por nëse mundet nuk prish punë, si të qoftë është e liruar. A duhet kjo gru me kompenzu mazit linë dhe beba? Atër ka thonu lemoja që disa për tyre kanë thënë që mundet me shpagu me pare, se kjo llogaritë e sikur se lloj smundje e ron pak. Pse? Kanë thënë se kur të linde ajo, tashmë vjen Ramazani i dytë, i pari humbi shtatë zonë. I dyti i bie gjithënse. A në Islam është nëna obligim i dhon fëmijës gjij, çonsh 2 vjet. Në Ramazan e humbi shtatë zonë. Edhe dypi humb gjithënje 3 Ramazane. Kur ajo nën me i kompenzu këto Ramazane me ninim? Kanë thonë disa nga ulemoja që Allahu se ngarkon për te mundësive këtë nanë dhe mundet kjo nanë me e shpagu me pare. Pasaj se përket gjithënësës edhe gjithënja cila friksuat për bebën e saj, se përshkak mungesës e ushqimit mundet me pas pengesa në prodhimin e qumshtit, Allahu nuk e ngarkon, alekusram, nuk e ngarkon këtë nanë që me rreziku bebën e saj apo me rreziku sasin e qumshtit për shkak mos ngajjes së ushqimit. Se vetë ka gratë që vetë kanë pyetë dhe interesu dhe kanë treguar që kanë filluar me ajo, por çumshti pothuajse i terim më është ndalë. Andaj nuk uzon me rreziku shëndetin e bebës se e ka obligim fetarisht me i dhon 2 vjet gjithënje, pra e vlatë saj femër çoft apo edhe moshkë. Kjo është feja jonë e cila është e përsosur, e cila fe na tregon neve se Allahu nuk na ngarkon jashtë mundësive që i kemi. Allahu nuk na ngarkon jashtë atyre mundësive që na mundemi me i bu. Për të syrë pejgamberi e ka përçu një mesaj dhe ka thënë: Yessira wa la tu'sira, bashira wa la tunzira. Pra, lehtësoni edhe mos ja ngushtoni njerëzve udhët në fe, mos ja mërzitni fen njerëzve, mos e bëni fen në kuptimin e fjalës ekstreme, fen që s'ka rrugdale për kujt hiç. Mos i qërtoni njerëzit vazhdimisht, ka njëherë përgëzoni ata, edhe ai cili është zhytë më kate, dhe në fytë përgëzoje se për kundur gjunave që i ki bo dhe i tash, mshira zotit është ma madhe se gjunave edhe të metet e tua. Me të vetë minë qëllim që me abu me dje që dera pendimit është e hapur dhe me steje dhe zotit s'ka mundësi kërkush me të pengu. A ditë i radhës është apo transmetohet nga Enes ibn Malik. Kush ka qenë Enes ibn Malik? Sahabi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe i ka shërbyer pejgamberit të Allahut 10 vite me radhë. Ka qenë shoktori i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe thotë ky sahabi, thotë kështu për jetën e pejgamberit, jo hadithin vim, thotë që 10 vjet i kum shërbyer pejgamberit. Edhe ka ndodhur me gabu diçka. Ka ndodh mos me akry punën në atë kohë që e ka dasht. Ka ndodh me thynë dhe një gotë gjatë shërbimit. Asë një herë pejgamberi sallallahu nuk më ka thonë muë pse e vanove këtë punë, pse se kryje këtë kohën e duhur, pse e theve pjatën, pse e theve gotën. Ku kemi sot shef që trajton këtë forë punëtori? Ku kemi sot pranarë që e trajton kështu shërtorin? Ku kemi sot zot shpije që kështu sillet me shërtorin e vet? Edhe pse nuk është tradit të shqiptar me marr shërtor, po ngjëherë detyrohet njeri.
Shikoni çfarë forme është sjell shëmbulltyra e njerëzimit pejgamberëse, mësuesi edukatorit të njerëzimit. Thot Enes ibn Malik, leçi sum ka ra kur, Allah i na rujt. Po kur më njëherë sum ka ofendu, sum ka rëndu me fjalë. Kur sum tha, pse e bune, pse se bune. Pse e theve gotëm sa të fjallë, kur, asë njëherë. 10 vjetë, njeri personi ma ta fër njëtë e ka grune vetë, me atë cilën flenë, e shfrin epshin. Mazdarë ke shfrin epshin, sa bale për latë me grujim. I përtet grujës, do shkava njëherë ofendonë Allah në rujtë. E pejgamberin, shka ka pas Enesin, se ka pas gru, asë ka pas blohë, asë familjarë, shërtorë. Mirë po, vula gjithë pejgamberis ka qenë shëmbulltyr në çdo aspekt jetës. Për këtë arsye Allahu ka thënë: "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Ju e keni shembullin më të mirë për çdo aspekt jetës e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po do më marr shembull, çu duhet mos jem me shëmbulltyrin, shikoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Çu duhet mos jem me grat, shikoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Çu duhet mos jem me jo musliman, shikoj. Çu duhet mos jem me koqshin, shikoj me shokët e tij, me xhamatin e tij. Çdo aspekt ne ka vënë sime jetësore sallallahu alaihi wasallam. Dhe mire mësimin ati se ai mësim është i sigurt. Sa e s'ka fol pi hamendjes, s'ka fol pi logikës, pi epshit. Çdo fjalë e ka pas inspirim nga Allahu Azza wa Jall. Thot ky sahabiu i nderuar Enes ibn Malik, shoqëri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tregon për një dispozit të agjerimit që e ka pa vet, pronarin e vet, që ka pa vet, hoxhin e vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe transmeton këtë çështje. Thot رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم للحبلى التي تخاف على نفسها ان تفطر وللمرضع التي تخاف على ولدها فضان بن مالك بيغامير عليه الصلاه والسلام aspektin e agjërimit i alecoi thot dy lloje të grave që në Ramazan me prish mos me agjëru edhe pasaj me kompenzu pas Ramazanit. Cilin dhe të gra e para për tyre lil hubla alleti te khafu ala nefsiha, i aletsoj grus e cila është shtatë zan, edhe aje gru friksohet për shtatë zanin e saj. Kjo gru lejohet mos me agjeru në Ramazan, lirohet nga agjerimi, mirë po normalisht me kompenzim, ma von me e kompenzu kur do e dimet apo kur t'i vjene asaj rendi. Edhe e dyta është gruja gjithënse, elleti te khafu ala waladiha, gruja e cila gjithënse dhe e cila friksohet për fëmijën në barkun e saj, se mos pijet, më fali, për fëmijënës, për fëmijën që është duke i dhenë gjithënje. Na thamë që një temë është obligim nona me i dhonë e vladit vetë gjithënje, dy vjetë. Sot për fërë të keqë, ka ne ndohë gruja pim syshën, i ndale gjiri, s'ka qumsht. Duke që ka qumsht, për realisht nuk qesë, edhe kjo mundet me ndohë me mësysh, me magjik shtu më rohë. Ka ne ka probleme mjekësore. Kurse ka gra që Allahu i ka qu bereqet, as mësyshi se rohë, as kur gjohë, ka qumsht, po si jep e vladit dhe qumsht dy vjetë, se të më prishit bukuria, trupit e ne buri së më këshyrë, buri së më do. E kjo obligim haram e ki. Me pas qumsht edhe me privu e vladin për qumshti, me shku me për qumsht me plon, se valla për më prishet mu të rezia, për më prishet bukuria. Së nukon vakëmën e, nësë të abidhon gjithë një e vladin të mëllonja rrujt. Andaj për këtu këtë dy gram, pejgamberi ka thonë nëse i zë Ramazani, e kanë të lejume me e prish agjërimin, edhe pastaj me e vonë me e kompenzu. Edhe për më përmbylli këtë ligjat, pastaj vazhdojmë nesër, aty ku në mbet hadithi, për mbylli me një fjalë Aishës radhiyallahu anha. Kjo grua meqme, kjo grua nënë besimtarëve, kjo grua e cila u martu e re, por që ishte vigjilente. Gruja që mas shumë t'i ka transmitu hadithe nga pejgamberi është Aishës radhiyallahu anha. Ajo e cila në transmitoj shumicën e islamit nga vetë burri saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo gru të ndëruar xhamat, e ka respektu shumë burrin e vet. E para ka di çfarë burri ka, ka qenë vula e pejgamberis. E dyta se Allahu ka urdhëruar gruan me respektu burrin e vet. Edhe në natë do lexu hadithet mëra apo rastisa me një thënie të Aishës radhiyallahu anha. Shikoni sa grua mëshme.
thot kur ka rastis në Ramazan me marë mujorët të përmujshme që i vinë grave 7 ditë, 10 ditë, varësish nga gruja sa i zgatë si të vinë gruës përmujshme haram e ka agjërimin haram e ka namazin edhe Allah i se obligon me kompenzu ma vonë namazin agjërimin po edhe kjo gru thot është radhi Allah në herë thot nëse më ka me diçka në Ramazan në kësan, kazan me bu 7 ditë për shemë dhe këm pas për mujshme 10 ditë thot si këm bu kazan këto ditë deri se ka arë mujë në Shaban 10 mujë si këm bu kazan pse ojo është thot për shkak se këm qenë 24 orë në dispozicion buritem thot e këm bu plan me bu kazan ditë në Ramazanit mas ditë dhe shëvalit për më ka shku menja me agjëru sot kaza tut na që burë jem ka qëh me unë knashë me mu halal, gru më ka në drek i teket për nga me dhe zram e më vjen marrë me i thonë ja Resulullah, s'mu i beseninu shumë jo ma prisha gjërimi e thot pse ku më kompenzu mu i Shaban se për nga me dhe zram nuk ka një nu mu i ma shumë ti pas Ramazanit se sa mu i Shaban e këmë bu mend mu i Shaban 29 dit 30 pejgamberi sigur se le pa i nu 25 dit ose 20 dit mu i Shaban edhe të mune që ketë kuo kur pejgamberi është një nushum edhe mune jom një nushum kur është ta i një nushum zguzon mi afru grujës prej kuos tash syfyrit dhe një niftar edhe të e këmë lonë dhe të kacë gat me kompenzu në Amazonit vetëm e vetëm me respektu burin temë edhe më ukon 24 orë dispozicion për burit e sot gratë e reja për fatë keq buri efton me shfrit epshin halal ajo e ngrata në telefon të full me motrën, me halën, me teze për krejt kova për halë, për teze, për kejt ko të thoje buri, s'kon lak e në zonjë më njerë ta në thata ku është buri për lip një dytë, për lip se ti s'ki vak për bur ti si e gru ti burë ki telefonin, ti burë ki televizorin, burë ki serialin, ta ne burë i lakmon për dytën, apo valla lakmon që është është. Andaj, gruja ka hak shumë dhe i burit vetë. Për të asu e ka thonë pejga me sënë, me pas leju zoti, me pas bo halal, me i ra dykuj në sejde, respekt, e kisha urdhuru grujën, me i ra burë në sejde së bakshën. Për të syje, ka shku një grute pejgamese në ka thunë, ja Rasullullah, bërjem ko prazme. Ishtë besu një pareve, puh, gjitha të pare i ka, një qërafa me mi blek, gazepin mas janë. Tha pejgamese në bojnë sabër, se që ti e ki gjenetin, që ti e ki gjenemin. E respektu dhe burin, e lumja ti për veti. Se respektu dhe burin e ki gjenemin. Pejgamese në edhe për përbjur me këtër ka thonë, aja grue si da i falë 5 ku namazë. E një nënë Ramazanit e respekton burin vetë, Allah i dytën e gjykimit i thëtë, oj filane, përshka ka respektit burit, gjenetit ka të dyrë. Ku dush hinti, të sila dire gjenetit hinti, cilën për do ti, qiknej? Qiknej hinë so problem, vesh pse e respektik i e respektu burin. Nënët e tona, nështë s'kam pas diploma, s'kam pas fakulteta, s'kam pas magistratura, s'kam pas doktoratura, si në konë hafizet Kur'anit, një elham një kulluvala e kanë ditë, një bashkët barë dhe kanë bajt kokë, por e kanë respektu burin maksimalisht. Që ato zoti i ka dhënë breqet. Sot ka fakultete, parat mirët janë, ka u prospekti, ka u breqetit. E lu zotin që të nakthej atë breqet që ka qenë kalumen, e lu zotin që të respektojmë se cilin që e meritor me respektu. Gruja burin, buri grun, e vladi babon, e vladi nonën. أيدي مصبيري والحمد لله رب العالمين.